إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Falëndërimet i takojnë vetëm Allahut Gjellëshanuh. Vetëm Allahun e falëndërojmë, vetëm Allahut i mbështetemi dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjithata besimtar musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, pa dyshim se njeriu në jetën e kësaj bote punon ditën edhe natën për mirëqenjen e tij. Punon pa ndërprerje për mirëqenjen e familjes, e ka edhe të atill që punojnë shumë për mirëqenjen e qytetarëve, për mirëqenjen e vendit. E muslimani, si njeri më kompetent për punë të mira dhe të dobishme, punën çdo herë për atë që është më kryesorja. Punën për këtë botë sa është në te, dhe punën për botën tjetër sa do tjetë atje. Punën për vete aqësaj duhet ati, edhe punën për shëshrin aqësaj duhet shëshris. Se cili prej nesh duhet të bëjnë një baraspeshim në mesë dënjas edhe ahiretit. Për kushtimi i skajshëm në njërën për i këtyre, duke lanë anën tjetër anash, nuk është në regull. Ata të cilët ipen vetëm pas dënjas dhe lanë anash ahiretin, ka mundësi që nuk përfitojnë shumë asë në dënja e nuk do të përfitojnë fare asë në ahiret. Por dhe ata të cilët e lanë jetën e dënjas dhe nuk ju interesën jetën këtë botë fare dhe mundohen me tërqenjen të regullojnë vetëm jetën e ahiretit, e kanë vështirë ta bojnë atë, sepse jeta e ahiretit, jeta e pafundshme, jeta e mëshueshme lidhet ngushtë me jetën e dënjas. Pra, kush dëshiron të ketë xhenetin dhe të mirat e xhenetit, duhet në këtë botë të punoj dhe të mbjell farën të cilën do të akor pastaj në botën tjetër. Dhe njerëzit janë në këto dy grupe, prej kur është kriju njeriu i parë e deri më sot. Kështu do t'jene edhe deri në ditën e gjykimit. Pra ata dhe Allahu Gjellëshanuhu ju jep njerëzve qysh ata dojnë. Ata që dojnë vesh dynja, pa ahiret, pa xhenet, ja jep Allahu dynjan edhe knaqen te. Knaqen në thojza, knaqen kushtimisht, sepse vështirë është me u knaq pa iman, pa besim. Po të pakten e kanë një knaqësi të përkashme. Një knaqësi e përkashme që ndosjen e tyre figuron sa të mshelurit e syve, apo sa të mbyllurit e qepallat të syve. Ka që është knatësia atyre. E kush e dëshiran ahiretin edhe të mirat e ahiretit, Allah ja e për ahiretin, po ja e për dhe jetën e dënjas. Për ata Allahu Teala thët, men kane ju ridu harthel ahira, në zid lehu fi harthi. Aj që dëshiran fitimin e ahiretit, aj që dëshiran me fitua botën e ahiretit, Allahu po thët, ne ja dhamë atë dhe ja shtojmë fitimin
e saj. Do të jashtojnë atë mirat e ahiretit. Ndërsa po thotë Allahu Teala, wa man kana yuridu hartha ad-dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. E kush e dëshiron jetën e kësaj bote? Kush e dëshiron të mirat e kësaj bote? Ne ja japim atyre edhe jetën e kësaj bote. Po në botën tjetër, në botën e ahiretit, ata nuk kanë hise. Do thotë, kënaqësia, lumturia e tyre lidhet vetëm për një kohë të shkurtër në jetën e dynjas. Pra, kush dëshiron me fitu ahiretin, edhe të mirat e xhenetit, Allahu po thotë, ja japim, ja dhom atë fitim. Wa nazid lahu fi harthi. Ja shtojmë pra të mirat në atë fitim. Që shtohen të mirat? Se e bën një pun të mirë e Allah ta shpërblen 10 fish. E bën një pun të mirë e Allah ta shpërblen 70 fish. E bën edhe një pun të mirë e Allah ta shpërblen 700 fish. E bën edhe një pun të mirë e Allah ta shpërblen pa numër të caktuar. Shpërblime të pafundshme. Shpërblime të pafundshme, pa përcaktume. Vetëm se, në kryrjen e qytyn e punve të mira, duhet me pas një qëllim, që me të taknaqim Zotin tonë. Jo, ta kem për emër, ta kem për autoritet, ta kem për pozit, ta kem një loj marketingu për vete, jo, për ta kem kën për qëllim, Allahun Gjellëshanuhu. Andaj, punët të cilat e sielin lumëtorin e dënjas edhe të ahiretit jenë punët më të mira të mundshme, që mundet me i bo njeriu njetën e kësaj bote. E cilat jenë ato punët të cilat e sielin lumëtorin dënja edhe në ahiret, sepse ka punë që e sillin lumturinë vetëm dënja. Mirë pa ato nuk e sillin lumturinë në ahiret, në botën e amshushme. E ne si besimtar musliman, që kemi baraspeshuat dënjanë dhe ahiretin, kemi dëshirë me ditë ato punë të cilat na jepin knaci, na jepin lumturi, na jepin gëzim dhe harmoni në jetën e dënjas, po të njëjtat na jepin gëzimin, lumturin, harmonin edhe në jetën e ahiretit, në jetën e amshushme. Javën e kaluar i përmendëm 5 prej punëve shumë të rëndësishme që nëse i bën besimtari e fiton lumturin në këtë botë edhe në botën tjetër. E 6-ta prej tyne, imani i plot besimin Zotin edhe për cilja këti besimit me vepra me punë të mira. Allahu Gjellëshanuhu thot, men amile salihan, min dhekerin, e u untha, wa huve mu'minun, fela nuhjiennehu hajatën tajjibë. A i cili bën punë të mira, qoftë bura po grua, duke qenë besimtar, Allahu po thët i japim jetë të mirë, jetë të begatshme. I japim lumëtori, i japim knaqësi, rahatin jetën e dënjas, po dhe në jetën e ahiretit. E në jetën e ahiretit, Allahu po thët, wala najziennehum bi ahsani ma kanu ya'malun. E në botën tjetër e shpërblejmë ma shumë se sa që ka punuar a njëtën e dënjas. Sa që njerim nga njëra tje habitet, kur i shep punët e ti të shumë të të mira. Ka bo pak punët e mira në këtë botë, atje i shep shumë fish ma shumë punët mira. Edhe që ditet, pse, ka kanarë dhe to, se kjo është shpërblimi Allahut për ata që e kanë dëshiru dënjana dhe ahiretin. Për ata të cilët i kanë kry punët për hirtë Allahut Gjellëshanu. Puna tjetër me të cilën e arrin njeriu lumturinë në dynja dhe në ahiret është bamirësia ndaj krijesave me fjalë më së pari, pastaj edhe me vepra. Me ju bë mirë krijesave, me u sill mirë me krijesat, me pas dobi prej teje krijesat, prej fjalëve tua edhe prej veprave tua. Dhe mos harroni se ai që është i mëshirshëm ndaj krijesave, edhe Allahu është i mëshirshëm ndaj tij në dynjë dhe në ahiret. Ai që është i butë me krijesat në dynjë, Allahu është i butë ndaj tij në dynjë dhe në ahiret. Ai i cili ju bën mirë krijesave në dynjë, Allahu i bën mirë atij personi në dynjë edhe në ahiret. Ai i cili ja kryen një borx, një hall apo një breng vllaut musliman në dynjë, Allahu ja kryna tina disa brenga halë e borgjën në dënja dhe në akhiret. A i cili jam bulen vlaut të ti, një të met, një gjëna,
Allahu ja mbulon këtij në këtë botë edhe në botën e ahiretit. Ai cili e mbron dikon prej të këqijave në këtë dynja, ata Allahu e mbron këtë botë edhe në botën e ahiretit. Ai cili trajton krijesat në mënyrën më të mirë, në mënyrën më të përsosur, në mënyrën më të dashur që është për krijesat, Allahu e trajton atë në mënyrën më të dashur që është për te. Andaj pra, kjo është një punë prej punëve që njerive fiton letë, me pak fjale, me pak sjellje, ndërsa shpërblimet janë të pa imagjinueshme, shpërblimet janë shumë të mëdha. Prej punëve tjera që t'jep lumturi dhe kënaqësi në jetën e dynjas, edhe të qetëson, edhe të stabilizon, është sa më shumë me qenë i lidhën me Zotin tënë, sa më shumë me përmenë Zotin. Se është regullë vlazë, mëse harani, njeriu ato që e dëmë, shumë e përmenë shumë. E keni po njerëzit që e kanë prioritet për shemull pasunin, mas shumë të e përmenin pasunin. Zbën me nejtë me ta hejtë se ta ojin kokën, që ka shta bojnë të kalzojnë, sa ka fitu kitë dite, kitë nate, kitë jave, kitë muje, kitë vete, sa vizitate, sa dalete, sa hyrete, sa këto e sa ato të lodhë. Veç ato e përmenin interesant. E ke po dikush çojnë pin shumë dhe nuk tjetër muhabet zdi veç për çaj me bod muhabet bën, se e tanë mas shumë ti, nuk të mja po për kusur. A i tjetër veç për omelcina, a i tjetër veç për mishna, a i tjetër veç për gjellë, a i tjetër veç për salata. Pse i përmenin? Pse që ato i dojnë mas shumë ti. Ama ka dhe të atil që i përmendin edhe gjanat e tjera. Dikush veç gjenetin e përmen, se që ato i dojnë mas shumë ti. Dikush veç prind, se që ato i dojnë mas shumë ti. Dikush veç evlat, se që ato i dojnë mas shumë ti. E kush e ka mas mirë prej këtyre, qaj që i përmen mas shumë ti Allahu xhaleshanuhu. Se këto që i përmenda, këto mujnë me të lëmë. Veç Allahu xhaleshanuhu nuk të lëmë. Andaj, përmendja e Zotit është prej punve që t'jep lumturi, njetën e dynjas edhe njetën e ahiretit. Allahu thot, e la bi dhikri lahi të të me innu l'kulub, vë nire, këni kujdes, se në përmendjen e Allahut që të sohen, se në përmendjen e Allahut stabilizohen zemrat e juaja. Si që të sohesh, stabilizohesh, krejtia pas taja në regull. Andaj, përmendën Allahun gjellëshanuhu, ja vetëm tash, kur jeni në gjami, po gjdo herë, përmendën me fjalet më të mira të mundshme, që ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, nuk janë në Kur'an, por janë të dalura, apo e kanë domethënien pej Kur'anit. Dhe këto ka thonë janë katër fjalë. Përmendë Allahun me këto fjalë natën edhe ditën, me fjalën subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Këto janë fjalët më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu na bof neve edhe juve prej atyre që e përmendin Allahun kështu në këtë mënyrë. Tjetra prej punëve që na bën neve të suksesshëm, të qetë, të lumtur në këtë botë është përkushtimi. Përkushtimi me tërë qenjen për ditën e sotme. Duke mos u brengos për ato që ka kalue, mos më u pikllue për ato që ka kalue, as duke mos u mërzit a thuaj çka do të vjen nesër apo mas një muaj apo mas një vit apo mas një 100 vjetë. Ti do të thotë je obliguar për këtë ditë të sotit me punue. Për këtë ditë sotit me dhon kontributin. Jo me vajtu tash, edhe me u piklu për të kaluarën tënde. Ajo ka përfunduar, ti e kthin rrugën e Allahut, ti i ke lënë të këqijat mrapa tash ec përpara. A më dhe jo tash ti me u mërzit, a thumëre, që pështohet kështu bota, e mas një 200 vjetë, që hanë mërë gjithë të njerëz, po pëse mërë pështetëso është ti, pëse po mërzit është ti për këtë punë. Në ko problemi jëtë që ka hanë e që ka pinë. Kjo është nën kompetencët e Allahut Teala. Andaj ti pra përkushtoje ditës e satme. Mos u merë shumë me të kaluren, e mos u merë shumë edhe me të ardhmen e largët, se nuk e din kërkush se çka do të ndodhë përveç Allahut subhanahu wa taala. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk. Pra, për kujdesu për ato që të bën ty dobi. Për çato për kujdesu. Masanina wasta'in billah. Kërkon ndihmë prej Allahut. Kërkon ndihmë në Allahu xhalleshanuhu. Wala ta'jaz. Edhe mos u bëni pa aftë me thonë s'po muj me bo këto, s'po muj me bo atë, sikur të kisha bo kështu ashtu. Jo, po do me thonë mos u dëmbelav. Edhe mos u bëni pa aftë, po bënu jaftë, edhe bënu aktiv e jo pasiv. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha lakana kadha wa kadha. Nëse të godet diçka, të vjen ndonjë papritur. Të vjen në befasi, në zemë, në befasi. Mos thuaj sikur të kisha bo kështu,
e të kisha bo ashtu, e të kisha bo ashtu. Se shumë njerëz jetojnë ende në ëndra. Tha të sikur të kisha bo para 30 vjetë e kështu, ishë bo sot kështu, sikur të kisha bo vjetë kështu, ishë bo sot kështu. Leni këtu matematika, mos logaritni në këtë mënyrë. Pra mos thuj kështu, po shka me thonë? Po thuj, qadarullah, wa ma sha fal. Kjo është caktimi i Allahut, edhe Allahu ka vendos, ka caktu ato që ka dasht Allahu gjeleshanuhu. Fa inna lau tëftahu amel e shejtan, se nëse thuti sikur kështu e sikur ashtu e sikur kështu e sikur ashtu, kjo sikur sikur ose nese nese kështu, kjo ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është prej punve të shejtanit edhe i hap rrugët apo dyrët e shejtanit. Andaj pra, mos e vajto të kaluaren, edhe mos ndrot të ardhmen, por po puno po të satmen. Për këtë në të cilën je edhe kontribo aty ku je. Allahu na mundsof neve dhe juve me qenë prej atyne besimtarve të cilët kontribojnë edhe të cilët bojnë punë me të cilat e meritojnë lumturin, harmonin, knaqësin, gëzimin e kësaj bote edhe botës e mëshueshme botës e ahiretit. E kulu ma të smaun, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sairil muslimina min kulli dhamb, fa astaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Pastaj, punët të cilat e sjellin lumturin njëtën e dënjas edhe të ahiretit jenë të shumta. Prej tyne që bën njerin të lumtur njëtën e dënjas është me shikue ata që jenë nën ty me të mirat e dënjas. Me shikue ata që jenë nën ty, nën pozitën tane me të mirat e dynjas. Nëse ti kije shëndet plot, me shikue ata që jenë të smur. Pastaj që ka ndodhë, elhamdulillah, knaqë që shi lumëtur, shëqërë marone, nuk jemi smut si kuraj, ose si kuraj tjetëri. Me shikue ata të cilët kanë do me thonë të meta në shëndetin e tyre. Dikush nuk dëgjën, dikush nuk shef, dikush nuk mënet me ecë, dikush nuk mundet me fol, dikush nuk mundet me shku në xhami me fal namazin. Me shikua këta do më thonë njerëz që kanë mangësi, kanë pengesa. Nuk do të thotë se këta janë më të këqij absolutisht, na shtajnë më të mirë se na, por na me shikua ata dhe me thonë elhamdulillah, na ecëm vetë shkojmë xhami, shkojmë punë, shkojmë shkollë, shkojmë ders, shkojmë vizita e kështu me radhë, kështu me radhë. Me shikua veten edhe ushqimet e tua, pijet e tua, të mirat e tua, dhe me shku me vizitu ata që s'kan me hangër e me pi. Me shiku ata që s'kan me uvesh. Me shiku ata që s'kan gjanat elementare. Edhe ju ndihmon atyne, po edhe t'i knashësht, thua, elhamdulillah, elhamdulillah, sa në gjedjet mirë jam, kom me uvesh, kom me hangër, kom me pi, e kom kulmin mi kok, e kështu me radhë. Me shku me vizitu ata të cilët nuk janë të lirë si kur na në për burgje, apo ata të cilët janë në për spitale, edhe e shep pastaj vlerën. E shë pastaj pozitën e liris, të thua alhamdulillah. A i burgosën, s'po mu i ka me dal, e honë e dal shëtit në aknashna. A i atje i smur, nuk po mu i ka me leviz për i krevetit, e honë e leviz i dal. Shikoni pra ata që jenë nën ju, njëtën e dënjas, se kje ju bën matë lumëtur, edhe ju bën juve si kur me qenë matë pasën e matë ngritën e matë mire, matë ditën, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Për ata dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, unë dhuru, ila men asfale minkum. Shikoni ata që janë nën ju. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum. E mos i kshyni ata që janë përmi juve, se ashtu nuk mundi me u bë të lumtur. Nëse i kshyni ata pastaj që janë përmi juve, kjo ka mundësi ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që t'ia bën juve një farë vezvesi me lan punët e mira anash dhe me thonë nëse kokë na kërkon edhe ja u bën do me thonë me i mohuar nimetet e Allahut xhaleshanuhu. Andaj të nderuar vëllezër besimtar, këto punë që përmendëm edhe javën e kaluar edhe sot jenë dështa punët apo 10 punët ma kresore që sjelin lumëturi, që sjelin knaqësi, që sjelin harmonin jetën e dënjasë dhe të akhiretit. Allahu na mundësof neve me pas jetën e mirë, me islam, jetën qysh Allahu gjeleshanu hu e dënë këtë botë, e pastaj për mes saj botë Allahu na dhuroft edhe botën tjetër, të mirat e botës së ahiretit, të cilat njeriu as që mërët me imaginu, as që mërët me i paramendua, por ato Allahu i ka përkatit edhe i ka përcaktu vetëm për robrit e ti të devatshëm, robrit e ti të sinqert. Allahu na boft neve edhe juve prej tyre.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.